Qeveria greke ka ndëruar mendje për shkak të emergjencës me flakët në vend duke pranuar ndihmën e Shqipërisë. Lajmi është konfirmuar për Top Channel nga Ministria Greke e Emergjencave Civile. Ministri i Emergjencave Vasilis Kikilias ka kërkuar ndihmën nëpërmjet ambasadorit shqiptare në Athinë Luela Hajdaraga për të shmangur mekanizmin e Bashkimit Evropian për shkak të burokracive. Kikilias i telefonoi Niko Peleshit për të dakordsuar në mënyrë dypalshe nisjen e 9 makinave zjarfikse dhe 2 ambulancave si dhe 48 zjarfikës. Forcat zjarfikse do të nisen në vendin fshin për të asistuar me ndihmë për shuarjen e zjarrit dhe pritet që para mesnatit të kalojnë pikën kufitare të kapshticës. Ajo do të dislokohet në zonën e Aleksandrupolit dhe do të marrë pjesë në operacionet e fikjes së zjarreve në këtë zonë. Gjithashtu kryeministri i Greqisë Mitsotakis përmes një postimi në rrjetet sociale ka falendëruar Ramën që tërkoi 48 zjarfikës dhe 9 automjete për të luftuar zjarret në Aleksandrupoli.